Can you start again? No problem. Yeah. Okay? Mund të vazhdoni në shqip pak? E kuptoni? A kuptoni? Më kupton? Shumë mirë. Shumë mirë. Edhe unë duhet të rrim me shumë dëshpëri, mendoj se 1 vit ose 2 vjet. Por edhe mi pëlqen shumë Shqipëria, që farë mi pëlqen me shumë është ushqim. Çfarë më shumë? Ushqim shqiptar është fantastik. Tabikos. Mi pëlqen shumë tabikos. Edhe unë kam mësuar si gatuar pak ushqim shqiptar. Burek, paka shumë. Edhe do të mësojmë në Brazil pastaj. Shumë mirë. Gjuhën jote është shumë e vështirë. Shumë. Por s'ka problem. Në nga ndalë ne po mësojmë, apo jo. Mosha vazhdo që ne budash. Po, në duhet të lexoj një varg nga Bibla. A keni Bibla? Ma mund të lexojnë unë? Po, mund të lexosh? Mund? Po. Shumë mirë. Unë s'kam Bibla në Shqip. Kam unë. I gjem një bibër. Vazhdo, ti sa i për shaka. Romans 12. Romans në Shqipë nuk e di. Romakëve, kapitulli 12. 12. Ase në përnë. Romakëve, 12, i gjithë? Vargë 1 edhe 2. 1 dhe 2. Po, 1 edhe 2. E ke në anglisht ato? Kam në anglisht. You can read for this can Carolina. Okay, I read for you. Okay, Yes, thank you. Therefore I argue, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Do not conform any longer to the part of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then we will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Lexova shumë Angjelik. 1 dhe 2 vetëm lexova? Po. Ju lutem pra o vëllezër, nëpërmjet dëmshurisë së Perëndis, t'i paraqitni trupat tuaj si flit të gjallë, të shenjtë, të pëlqyeshëm për Perëndin, që është shërbesa juaj e mençur. Dhe mos u konformoni me këtë botë, por transformohuni me anë të ripërtëritjes së mendjes suaj, që të provoni cili është i miri, i pëlqyeri dhe i përsosuri vullneti i Perëndis. Okay, now I'm going to change for English. Tashi, themi çift anglisht, ja. Yeah. So, this verse from the Bible is the one that I like the most, Ky pasazhi në Bibël është çfarë unë pëlqej më shumë, because it was the first time that God talked to me. sepse është hera e parë në cilën Perëndia më ka folur mua. I was my 12 years old, Isha 12 vjeç, and I was born in a Christian family. Jam rritur në një familje të krishterë. And my parents, they taught me how to believe in Jesus. Edhe prindrit e mi më kishin mësuar mua se si unë të besoja Jezusit. But we know that faith Por ne e dim që besimi is something that has to become from our heart to out. është diçka që duhet të vijë nga zemra jon jashtë. And my parents, they never allowed me to say that I'm a Christian. Edhe prindrit e mi kur nuk më ka lënë mua që unë të them që jam e krishterë, Without experimented it myself. Pa e eksperimentuar veten time.
And then when I was 12 years old, Kështu që kur isha 12 vjeçe, I started to pray a lot kam filluar të lutesha shumë, and look for God. edhe të ktheja syt nga Zoti. Where is God? Ku është Perëndia? Is He true? A është ai vërtet? Does He exist? A ekziston ai? If yes, Në qoftë se është, please talk to me. të lutem më fol mua. And God gave me this verse from the Bible Edhe Perëndia më dha mua këto vargje nga Bibla që lexuam, and said to me, edhe më tha mua, if you want to serve me, nëse do që të më shërbesh mua, if you want to see my will, në qoftë se ti do të shikosh vullnetin tim, my good, pleasant and perfect will, të mirin, të pëlqyeshmin dhe Të përsosuar. përsosurin vullnet, you need to give me a life sacrifice. Vargu 2. duhet të më japësh një sakrificë të madhe. And that moment, Dhe në atë moment, I understood unë e kuptova that I had to decide which way I'm gonna walk in through. në cilën rrugë unë duhet të vazhdoja, domethënë, në cilën rrugë duhet vazhdoja dhe të ndiqja. Even though I was too young, Edhe pse isha shumë e re, I had to decide duhet të zgjidhja, and choose for the right way. të zgjidhja udhën e vërtet. And I decided to live my life, Edhe kështu që vendosa të jetoja jetën time, to spend my life për të kaluar jetën time, as a wife, si një dëshmitare, si një shërbëtore, që doni unë herën, of God. e Perëndis. I had a very cool and fun young time that I lived from 12 years until 18. Nga mosha 12 vjeçare deri në 18 vjeçare kam kaluar një kohë kështu, rini, shumë gallat, të papame i them në shqip. Yeah, I reject a lot of things from the world, Unë i kam larguar, pra nuk kam pranuar shumë gjëra nga bota, but por God gave me a real help and joy, por Perëndia më dha mua a real joy. më dha mua një gëzim të vërtet gjatë kësaj kohe. And I would like to encourage you, Edhe ndaj tua që edhe juve t'ju inkurajoj, t'ju nxis, as you are young, ndërsa jemi të rinj, and the Bible says, edhe Bibla thot that God has chosen që Perëndia ka zgjedhur young people të rinj, because we have strong, sepse ne kemi forcë, fuqi. and then and we are strong Edhe ne jemi të fortë to live për të jetuar for what we believe. në ato çka ne besojmë, për ato çka ne besojmë. And I don't agree that life is only it that we see. Nuk e besoj që jeta është vetëm kjo që ne shohim. I don't believe that God has created us to work, Nuk e besoj që Perëndia na ka krijuar neve vetëm të punojmë, to earn money, për të fituar para, to have a family, të kesh një familje, and then die, edhe pastaj vdes. and that's all. Edhe ka qishte. I believe that God Besoj që Perëndia has created us na ka krijuar neve to believe in Him, të besojmë në të, to have joy independent of the circumstance, të kemi gëzim pavarësisht situatave që na rrethojnë. independent of have a job or not, Pavarësisht se nëse ke një punë apo jo, if I have a friend or not, kam një familje apo jo, if I have money or not, kam para apo jo. and then life is more than we see. Edhe jeta pra është më shumë se